Qysh edhe si humbje, do më thonë si ka një fort për me përballu 3 muj dhe njerëzit për rrinë 30 vjetë burg. Po vëlloj, që të Kumanovës është kretat, për jesëm. E pse mi përzim bën prime dobi këtë. Ajo është, më fal, ajo është, pse ki flajt ti 3 javë, të kom përzi une? Gjumë vetëm që s'kom pru një cucat që ty e kam për ta bjellë të omli. Atë kom përzi une, jo, ti pse po përzihesh mu? Une e kam obligim për babës, ata që janë burgosur, Zoti inshallah i shliron, ata që s'kan, Zoti ja jep, ata që kanë, Zoti i rujt. Qa po dyn? Po është problemi jam, une jam lind me ty? Jo. A do vdes me ty? Jo. Vdesi me. Qaq, qaq. Qaq, ti më nën që ta palën, ta bën qaq. Pa jo, më çfarë s'është palin. Nabi, ku po thosh për problem sasa se u kanë që kaq Qysh? Defense, defensiv, me Can you give one to me as tu well? Sfida që i ka kalu në jetë, më konë kaq defensiv kjo. Kjo vlla ka kujtu, këtu kanë kujtu, për pos ky që e ka njoft lojën, që e një lojën shumë më mirë se na kret, këtu kanë kujtu se janë bashkë e babës. Buongiorno. Apo nin? Këtu janë bashkë e babës, kanë ardhur vlla kafiq me nejt, me hongër, me pi, më din edhe kur gjo. Më din, ah, ja, ua, qysh ja e mirë me këndu do një këngë, haj këno kushtrim, këno lap, këno ky. Më kujtu, vlla, ta lipi më shë. Di që ka konkurrencë tash, edhe pak ditë nis. Tu lipi gjallë një vlla. Qa mendon ti? Dudo, Ha fal. a di kur ja nis loja, që mos më thon loja? Unë po të luaj 2 mas 2 muje. Edhe 4 javë. Kur të janë edhe një 10 banorë që të mrena. Po. A, atëherë. Po, se shtash momentalisht ku kush nuk ka në rrezik. Po, po. E kur janë njerëzit në rrezik, janë të relaksuar. Kur prishet të tra, treshi për sheshi. S'kan frikë, do, thjesht. Po llonë ç'është ka pjo Se tham. frika krijon situatë. Ç'është ka pjo tham, pjo ka zëtë për zemrës jam të fol. A erdha. Vjen shka vjen, mirë se vjen. Riskin më të madh e kam pas për më ardhë. Jo riskin këtu në jashtë, Pa, e po theti. vetë vetën. E theti, 3 vjet, ki pas, jo po vijës, po vijës. 3 vjet e kam pasur mendim me të marrë, mos marrë, mos marrë, marrë. I love Jasmine. Që 3 vjet jam kontakt me Extra Dinin, cute. marrë, mos marrë, marrë, mos marrë. Edhe unë e që katër. Seriozisht e kam. Pilqen si djalë, Në që pes. Pasha Zotin ku A ka zemër të madhe. Shumë djalë. ku del mu, mu, po qërë, mos më konë djalë i mirë, nuk e koj, kështë qëtë pozicion. Do të më ditë shka për Ja, me pasë. Dini është djalosh. A, është tylla i tusht. Dini është djalosh. Boll shokajre me mu jashtë. Ala se kom pa nervoz këtë edicion, vetëm edicionin e parë. Ala se ajo din më bëllë nervoz. E që sho puna kur dalmi në prime, a shof mi na dimi? Ja. Që të? Ajna Sheneve na së shumë. Na shohim vetëm ato filmat cërtane, din që janë ato bardhëzi. A shof mi që kus, ha? Unë i kam pas Qyre do, mos e që ka mek. do të familjes më kishin ardhje me më vizitu, po si pash. Në studio. Po e pashtu peskat. Lapi, lapi. A shka mendove ku më pave të folë? Pasha, zotë më përqeve. Seriozisht? Pa se e di që të kum pa. Jam i garant që të kum pa. Po bëjna, po bëjna. Po, Po, jo, po. po ti njoh shumë emni jetu. Po, po, të kum pa dhe shku ki knu te Manueli, unë e di që ki qenë, po. Labinot Rexhe, Labinot Po. Tahiri, këta janë moti në skenë. Labirint, ky jetën e ka labirint. Po, vallaj, pa dalje. Jetën e ka labirint. Pa dalje. E ku po thosh Labi o gabimit se po thosh këta banorët Halo janë shumë defensiv, çka po thosh ti? Si mas mendimit? Vllau, unë e kur kom marrë dhe kom pa kështu. Në më thonë, kam flajt. Ky ka njoft lojën, ky e din kur me dhes, e din kur me bo, e din kret ky. E di ky. Po e di sepse e di. Edhe kanë kujtu se kanë shku vëlla me një kafiq, me një restorant, tu hongër, tu pi, muzik, tinini, tinini. Po që ishin e një mirë, qa që ku që Kanë flajt. Po kështu tash me këshy drejtën, tash me këshy drejtën. Tash më duhet me folë se unë e këshyre punën e biznesit, tash edhe na këtë 200.000 euro për mi fitu, një familje në Kosovë s'ka shans. Mi rujt. E kur t'jenë mundësia mi fitu 200.000 euro, duhet me performu, duhet me bo diçka, se i ki 2-3 muj, qoftë se ki qatë qëllim. Se cili ka qëllimet e veta. Tash Sasa nashta ka qëllimin këtë tjetër është, te ki qëllimin me fitu. Po, pa Sasa ka thënë kur dela i prime jam unë dali, po nuk doli. performance. Je shumë keq, Du fjala të është fjala. meritu qato. Burnia ka burni. Çdo pikë Po nuk doli. që don me bo, do të me performu. Sasa ka thënë kum del prime jam, historia jam unë dali. Je shumë keq. Ja. Po ka thonë, sot e kam dëshmitar. Zbesaj. Jo, unë mos besoj, unë ta them. Sa unë Zotën e kam. them Keq që interpreto senet. Po, ke thënë? Në momentin Ke që thënë. del prime jam, edhe me dal unë mos e kam Po, problem. hajde pse s'po dal? A di qa? Arri, pa arri, Të arri. Sasa se kam njoft historinë hiq. Ë, Mi pas që ato operacione, që ato sane, që ato. Mu nona më ka kallëzu për sasën. Hala pa kallëzu të historinë tonë. Nuk E ka është di. personi Për Zotin. vetëm që ku tam zero informacion. Ja, dhe mu një pesë veta. Zero, zero, zero. Brudu me të shkallu të këtë trupin, më falë, unë po foli kështu, është. Kjo tha një fjalë, tha njeri ma i fortë si guri, për me thu po thosh njeri qaq i fortë, a? Normal. Po normal më se guri thejet, njeri kurrë Po, po, kurrë njeri më i thejet, bro. Pra menua sa punën e kish... Ma shumë sprovohesh, sprovohesh, është më i fortë bëhesh. Sos, para menoje sa punë ka trupi për smrenshme. Zemra, gjaki, qarkullimi, këto krejt ato substancat, edhe na nuk kena mirë njës. Çka të farë budallo njerëzimi. Ven me thonë, ej, shyqyr se më rre zemra, shyqyr më të morë frymë. Këve ju duket normal. Që që po eci. Që që se po eci, bravo. Truni. Truni. Gjake këtu që aton, si japim rëndësi. Si ropë A, si erdhe se ajo për- funksionon. për buxhete? Po kur jenë rast sajna, ata të bjen armena. Po rasti, më dhe që s'më më qu mo, thesha, ma jep zoti, vish më qu me hec një herë. Thesha, vish më pa vetën të shku dhe në banjo. Po, a ki pa, i të thonë i smuti, e ka një, Ditë me hec. Do shokët e mi edhe një këtina. dëshirë. Ndëshirë, më thonë Do do. Po. Do shokët e mi edhe A këtina. ky ka 100 dëshira, s'o shnosh. Po. S'njihet. Ë, ja, kur s'gina unë. Vërtet kjo. Hiç, bre, hiç. Ja, s'gina hiç. Ja, s'di mu gjë. Wallah, unë me Këta mos pas një kontat s'di më. Pasha zotën, unë me pas, po, kret ku pe, a pas s'gina. A me zhe. Do shok të këtina dhe të mia, edhe të mia. Do më thënë, i kemi Ka shok zë drejt, po përbashkët. pse ki qef me pas shumë pare? Se jam mësu me pas pare. Po shumë, shumë, pse? Po jam mësu gjithmonë. Qash, problemi që kjo është. Po, Faleminderit. qa me bo tash? S'kallzon. Ha? Ai që ka s'kallzon. Valla, unë e kam qef edhe me kallzu. Me pas edhe ai tjetri. Me punu, duhet jep me çu. motivim. Me çu këto. Sa s'ke Po. motivim? Dy hektar tokë bab babgjysh jam vnesht 90 vjet çot i i, i prashit, ç'është direkt, po. Ço më don ti? Po. Pse s'po çosh ti? E po më kjo, e po më maj tjetri, e 4 30 vjet. A kuku, a gishta këto. 90 vjet njeri i ora 5 çohet vnesht punon. Kit. Po shë zotën po. Gjerman be, ka punu Gjermani. A e di çka është? Po. A ki punu ti këtë jetën? 15 vjet e gjysë kur kom kur kom kur, kur kom prej Kosovës kur kom ik. Se duhet me mi tregu një diçka që ka punu. S'ka nevojë se ky ka pa kret. Çka ka po një Kret një ma mirë se kret ju këtu. S'ka nevojë edhe ky mje. një shumë mirë. Po. Qëre tash si këngatar na duhet me fol drejtën, krejtën njojnë. Edhe biznesmen. Për biznesmen po të kallzoj Labi. Edi, për biznesmen sa kam ditë sa, për zotën. Se çdo muzikanti duhet më konë edhe biznesmen. Po normal. Sa po të kënu që din me mbledh pare. Po jo, mërë, unë, unë, i, unë i aksioner, tu knu, vetëm a don, a don me hinë parë zotë, vetëm më konë jam jo, Kënë po. thot, e kam një vjell. Unë tu knu në shkollë. Amo Toni, një kanë muzikantat keq. Edhe parë në mram ta merr. A, po, po, po. Pse më burr stabilit mram ja lon për benzin. Di që, një Për me shku në shtëpi. Pasi si kazino janë këta. Edhe ka ardhë mjek, Aty kazino patenit, aty ti merr këtë parët. Ta mi ek 100, jo 100 e eki, ta thash, pse pi ekish? Tha, o, s'kam ta taksi me shku benzin, s'kam shtëpi me shku. Ka A, qenë krejt. sa s'tu duhet pak me durhi. Knena o bë humanitar, zemrën e ka të mirë, beson Zot, e knena e ka marrë paret njerit, s'ka pas për me për benzin. A, e di çka do të thonë kjo për ty? Ah, rezultati. Kjo do të thonë reciproke. Reciprok jo, da. Kush e ka thonë me gjyt? Ai kum thonë unë. Po bele për benzin e Po kisha ti me marrë. fet lejo, nuk lejo edhe me knu. Ja masha, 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 masha. O, më kënaqe. A që është? A qa? Me fe nuk lejohet edhe me knu. Ja, po, po. Cili, cili ajet Kur'an? Tregon maj. Ju nuk e di, ju nuk e instrumentet. di. Tash edhe edhe Zonën tash, të absurdit, tash edhe te edhe te instrumentet Bibla nuk janë- shënon vera mos me pi edhe ditë xhuma, në Valla, çfarë? që shka po tham. Le, Çka pa vjen zot. prej Zotit natyrisht i besoj. Çka jep njerëzimi? Çaq. Kam problem shumë me këtë. Muzika një. Qysh muzika sa një më Jo. Ata na e thësha, shka ka dy kumë me dy dur, ha ti mos e beso kurrë se u kritoj. Edi kalon një fjalë këtu, tha, as njëri si me vetë jam brenda. Edhe u kry. Ja, po jemi. jemi. Jo deri ku. Valla, Ti po është, kam ama thënë jo që krejt. ky shoki, qysh jam kështu jam edhe jashtë. Valla, Lut ludo. Ti, S'ke na thon kur gjë bre? ti kujdes mikrofonin. U kry. Po nëse fërm kur sa më profi. Po e di që tema A për Facebook. Ndalohet. Ndalu. E që tha Se kjo e ka muzika. si veget, edhe në fejën shumë. Muzika. Çdo moment. Ko mu Çka kiti toni këta? Këto e një në Gjenev, ë, se një në arri që të me një mahall. Ka po në kazino. Jo, kazino. jo. Bukuriç kazino. Ja. Ja, ky jës, ky si Ja, ka qef. dy sende kam të mira. Ja. Drogën një, alkoolin dy. Ë, kazino këto. Kruhet, veç fort A do pra.